يمي رابر سيرش ما شلون سبت مليون شي طالبه اخر نا كريت ابين سكاندور كنا بر كرون يونيتي شي طارت يان تمير نا فوتبول موزيك جودو بوكس كيك بوكس اما كو نانو كنا موت هلوم يا ريت موي تدب سيكي ميا ريت صاني بيه كو نانو هلوم كنا موت ميا ريت موي اش تكنولوجيا نسي بنوهم سيكي نسي بنوهم سي شتاب نسي بنوهم سي كام نسي بنوهم سي بوشكو سنا جد موت ما ريت سكسس نوك كم يترغو سي سكا بابي غاسون ما يو اطا برنا بابا سكا كم يترغو يوفرس بسن نا e kena bo aplikacionin në këtë mënyrë që e kena bo. Qka është çdo ide në bas realizimin i aplikacion? Objektivi parë, zonë e zëtri, është ngroja globale. E kemi pas që pe vitit 1880, temperatura mesatare e tokës u rritë 0.8%, që është shumë, po, ati 0.8%, 2/3 ati 0.8%, ka fillu në rritë vitit 1975. Për këtë arsye, çka ka mos kitu? Hajde të dizajnojmë një lojë, njëherë verë, njëherë dimër, njëherë kështu, njëherë ashtu, po kur nuk kemi koncentruar problemin kryesor. Problemi kryesor është gravitet. Kur kemi koncentruar atë, kemi thonë, hajde lojna lojën me aspekt dimëror. Ne kemi lojën lojën me aspekt dimëror, kemi lojën një karakter i cili shkrihet në bazë nxehtësisë. Qysh ka fillu më shkitoka në bazë nxehtësisë? Aspekti i dytë, qysh thashë më herët, është Ajo për zonë nervoze, këne po, së të mos majka, për zonë nervoze. Këne po që njerës kanë stres. Stres ka gjithë bota. Po duhe dhe këtu më ju të regu, faktus po duhe dhe këtu më ju të regu. Se sa njerës desin për stresit, se nuk jenë orë të me në këqyrë kush ka dekë, se që ka problem bota, jo, jenë orë në këqyrë, se që ka në mundë e me buzë bashku, për me ndimu botës. Për stres, ne kemi gjithë dy mënyra qysh me vju lojen, që mundet me hek, të pak të më për një kod saktu me mendje e njerëzve, Jashtë ta jetës ty në vetuar. Kur te, jo, e nuk e lullë lojën. Atere, vija që kanë më shfaqë, se ajo ndërëtia që kanë më shfaqë, nuk shfaqë dhe rësja përëmën të jafëron. Ajo, nuk jo lije njëve që me mëndu asë tjetër, sepse dojnë më koncentru, për dhe më të vërtet dojnë me të kalu problemet e lojës për në mirë. Kur njështë, kryjnë një lojnë, kur të hupin, kur të shkije topin, Ata për të këthejën me pasme e në depostër. Undesha me falendru vetë Fidonin që neve nga ka motivu vazhdimisht. Nuk është e letë që me mbështit një ekip kështë të mëth që me jabë forës fuqi, është diçka shumë e re, për të kishim qenë base një vend tjetër të botës, kishim shumë e tjeshtë, mirë po vetë iniciativa për me bu diçka të madhe dhe për me e vendus edhe me bu një hap kështë mëth për Kosovën, është diçka shumë e veçantë, kështë Oh.